Përshëndetje dashur teleshikues, ja ku jemi sërish sot e hënë për para shikimin astrologjik të ditës edhe për çështje të rëndësishme teorike që kemi përgatitur nga pikpamja astrologjike. Oh, si thoni, sot të filloj me një hënë të re, jeni gati ta filloni ditën me një ndryshim të papar, me një gjendje emocionale të çliruar edhe me situata të cilat kërkojnë ndryshimin. A jeni gati që ta mirëpris një hënën e re e cila është në shenjën e peshqve, është një hënë e re domethënëse, me lidhjet bukra me karmën, karma është në akrep si që dini, pra lidhja verjore e hënës, dhe lidhja jugore është në dem. Kështu që ndikimet e karmës me hënën e re janë të bukra, kjo do të thotë që ngjarje që janë të destinuara për të ndodhur, për ne të ndodhin dhe janë të mira. Dhe sot shenjat e ujit do kenë një lloj avancimi të mrekullueshëm përballë lajmeve, ndryshimeve, jetës së tyre shpirtërore, anës ekonomike, ndryshimeve të rëndësishme që kërkojnë ato në jetën e tyre. Mirë, kjo hënë e re të zgjasin një ndikim 10 ditor, është hënë e re e Marsit, por Marsi gjithmonë bart mistere. Bart mistere dhe është një mister, një lidhje e çuditshme planetare që mbes një jave do na trondisi pakës. Unë e di që unë nuk do një tronditje, po nga njerë njerëzit duan një tronditje që të kuptojnë se çfarë ndodh me jetën e tyre, të kuptojnë ndryshimet, të kuptojnë njerëzit e mirë, t'i vlerësojnë gjërat e qëndrushme dhe të mos jenë thjesht fluturak. Atëherë, çfarë do ndodhi? Marsi në fakt, edhe ai nga sot futet në shenjën e dashit, kalon nga peshqit në dash, merr një lloj vrulli të papar, merr një potencial, një energji e cila më shumë se gjithçka tregon një ringritje të fuqishme të vetë dashve, por në përgjithësi na jep të gjithëve një lloj energjie, por mbas një jave do takoj Uranin. Në momentin që takon Uranin, bëhen dy planet shpërthys, dy planet që janë si zjarri me barutin, themi, ose si zjarri me naftën, a benzinën, merreni si të doni, dhe të dy bëjnë një shpërthim. Bëjnë një shpërthim, dhe mua, unë po e them me qetësi, me ëmbëlsi këtë çështjen e shpërthimit, por mbas një 10 ditësh duhet kemi kujdes. Sepse shumë gjëra mund të ndryshojnë, nuk do thoshe a mund të shpërthejnë, po mund të kemi dhe shpërthime njerëzore, të botës tyre të brëndshme, gjëra që i kanë bajtur në trysni, nuk kanë mundur t'i thonë, janë kujdesur, janë përkujdesur, ma di unë jam kundër përkujdesjeve dhe trysnive të mëdha ndaj vetes. Është mirë që njeriu t'i thotë gjëra të çlirohet gradualisht, se kjo vetë përmbajtje e madhe, qoftë personale, qoftë kolektive në disa raste, sjell reagime të cilat quhen ndoshta më ekstrem. Kështu që mbas një 10 ditësh do kemi këtë lidhje në Mars 7 ditësh, aty po e lëm. Plus minus, do kemi këtë lidhje Mars Uran, e cila është një lidhje shumë e fuqishme, dashur teleshikues. Është një lidhje që deri diku do sjelli shpërthime, dhe kur shenja do ta kenë më shumë këtë vrullin e shpërthimeve dhe të ndryshimeve të mëdha, shenjat kardinale. Atëherë shenjat kardinale janë dashët, gaforet, peshorët dhe britçapët. Këto katër shenja njerë ose ata që kanë ashendentin këto katër shenja do jenë në vrullin e ndryshimeve. Por Mars Uran sjell edhe fenomene natyrale të ndryshme, sjell tufane, sjell ciklone, sjell tërmete. Gjëra të cilat ne nuk i kontrollojmë dot, por që natyra kërkon të bëjë rigjenerimin e vet. Por gjithmonë Mars Uran sjell rigjenerim më të avancuar, më të papërballueshëm dhe më të shpejtë dhe më të furishëm në disa raste. Mirë, ne jemi këtu që ti kuptojmë forcat e natyrës, por të kuptojmë dhe natyrën tonë, dhe ndoshta të para përgatitemi edhe për situata shpërthyse në thonjza. Po mirë, do t'ja lëm kohën pas 10 ditësh të flasim për shpërthimet, sot do flasim për hënën e re. Është një hënë e re,
e mrekullueshme. Mua më bën të ndjehem mirë. Për të gjithë ju që kërkoni të komunikoni me mua, numrin tim të kontaktit e keni. Natyrisht nuk mund të komunikoni tani. Tani un jam live drejt për drejt, nuk është e mundur kjo, nga mesdita e tutje. Mund të më merrni dhe gjërat do t'i themi dhe do t'i programojmë sipas hartës tuaj astrologjike. Mirë, duke marrë parasysh sot hënën e re në shenjën e peshqve, që ka lidhje të bukur me karmën në akrep dhe në dem, por që kemi dhe futjen e Marsit në shenjën e dashit, po fillojmë parashikimin për sot dhe për këto ditët e ashme. Fillojmë me dashin, pra humbur kohë, të cilët sot do mirëpresin Marsin në shenjën e tyre, planetin e luftës, zotin e fuqisë dhe të potencës, do marrin energji, do ringrihen dashët nga vendet e tyre të padëshirueshme, nga pozicionet e tyre fare të lakmueshme, ose nga hiri i kujtimeve ku kanë rënë, ose dhe nga hiri i tyre, nga bajatlloku i tyre, themi, kemi një ringritje dashësh. Shpresoj që dashët me këtë ringritje të gjejnë ekuilibrat. Nuk është momenti që unë ringrihem dhe çfarë merr përpara e shkatroj ose, si themi, nuk e marr parasysh, por të organizohen në mënyrën e vepruarit dhe të, si të themi, të ekulibruarit të forcave. Gjithsesi, në planet shpirtërore kemi një rigjenerim. Kemi një rigjenerim, fillojnë djehen më mirë, çështje të rëndësishme pune, çështje më të rëndësishme akoma planesh dhe situatash që kërkojnë të sqarojnë, por shikojmë që detyrimisht idetë e reja nuk do mungojnë në ditën e sotme. Dhe shkojmë te demët. Për demët, në fakt, hëna e re është një nga periudhat më të bukura për të. Ndoshta një hënë e re sjell shok, miq, ide të reja, mundësi të reja, dalje, argëtime, flartime të mira, një rigjenerim të ikonës dhe të mundësive të tyre. Do jetë një nga periudhat që këta do kenë dhe njoje të reja dhe shoqëri të reja dhe gjërat të cilat i fusin, si të themi, në pranverë me një frym të reja ose me mundësira dhe shanse nga më të ndryshme, të cilat do hecin mirë këtë 10 ditë dhe shumë dem do përjetojnë gjarje të reja dhe të bukra, por futja e Marsit në shenjën e dashit nuk paralajmëron as pak situatë të qetë shpirtërore, as pak situatë të qetë me kundërshtarët dhe kundërshtimet, as pak situatë të qetë në çështjet ligjore, dhe mbi të gjitha një lloj mbyllje në vetvete, por një lloj mbyllje që energjinë e fut brenda, nuk e nxjerr jashtë. Në disa raste, nëse merren me punë krijuese, përsëri do punojnë me veten, do nxjerrin gjërat mira, nëse kanë probleme pune, shëndeti ose ligji dhe udhkryqe vendimarrje është e rëndësishme, shumë dem do ta kenë pak të vështirë periudhën me Marsin në shenjën e dashit. Pra Marsin në shenjën e dashit i bën dhe armiq shumë aktiv. I bën aktiv, i bën i sjell në lëvizje, u sjell tension, probleme shëndetësore, do ta diskutojmë dhe këtë gjatë javës. Mirë, shkojmë te binjakët, të cilët me sa duket me hënën e re në shenjën e peshqve mund të pretendojnë sot dhe këtë 10 ditë për një punë, për një diskutim me prorët, për një ndryshim pozicioni dhe për një frymarrje në të gjitha llojet e marrëdhënieve. Fillon një kthesë e mirë, një ndryshim i mirë, sidomos në lidhje me punën. Unë dashi e lidh me punën më shumë çështjen e binjakëve, a me jetën personale edhe do ta lidhja, por kanë as shumë gjëra për të bërë në lidhje me organizimet e tyre dhe ndryshimet dhe planet që kanë dhe projektet që kanë për jetën e tyre, dhe jeta personale nuk është se nuk është e fokusuar ose nuk është ajo e dura, por do ketë kohë për ditë më të mira, themi, në jetën e tyre personale. Ka avantazhe, ka përpara sjell pranvera shumë gjëra tjera. Do merren në jetën personale më shumë me celebrime të ndonjë marrëdhënie konkrete, me marrjen e një vendimi të rëndësishëm, sesa me fillime të reja marrëdhënies, flertesh të reja dhe situata të tilla. Mbështetje, miq, shok, jetë sociale, dalje, takime do kenë sa duash binjakët në këtë periudhë, sepse Marsi në dash i bën shumë aktiv. Madje jeta e tyre sociale do jetë shumë e vrullshme, takimet, kontaktet, veprimtarit, gjithmonë në veprim, pra do harxojnë dhe shumë energji. Mirë, shkojmë tek gaforet, të cilat janë një shenjat kardinale, të cilat do ndikohen shumë nga Marsi në shenjën e
dashit, por ky Mars i bën antagonist, i bën luftarak, u sjell tension dhe shumë gafore do jenë në vrull dhe në sulme të papritura për të arritur gjërat e tyre. I kemi konfliktual ose një lloj padurimi dhe një lloj antagonizmi i shtyn nga fore të bëhen paksa më nervoze në këtë kohë. Do shikojmë antagonizma, përballje, situata të paqarta në çështje me karrierën, nervozizmat patjetër dhe periudhe tensionuar në këtë aspekt, sepse Marsi në shenjën e dashit për gaforet nuk sjell qetësi, po sjell gjithmonë revansh, revansh dhe sidomos në 7 ditësh kur Marsi takohet dhe me Uranin, nuk e di se ç'na presin nga gaforet, nuk dim se ç'të presim nga gaforet, e gaforet ç'të presin nga vetja. Nuk përmbahen fare, shohim çfarë është ajo çfarë do na survejojnë, çfarë janë ato gjëra që mund të ndodhin me gaforet në jetën e tyre, qoftë personale, qoftë lidhje me punën. Dhe un jam kurioze vet. Gjithsesi gaforet që kanë filluar që tani të di dalgët e ndonjë nervozizmi të papritur, mund të komunikojnë me mua. Përsa i përket hënës re, kjo është fantastike. Në qoftë se duan të bëjnë një udhtim, kontakte me jashtë, diskutime, studime, kualifikime, udhtime, takime me njerëz që kanë larg, këto janë gjëra më të mira për gaforet. Mirë, shkojmë tek Luana, të cilët fillojnë një periudhë të mrekullueshme, do thoja, përsa i përket veprimtarive të tyre në përgjithësi. Shumë energjik, gjëra do t'i kenë në përgjithësi mirë në të gjitha aspektet, planet, projektet, udhëtimet, kontaktet me jashtë, çështje studimore, të gjitha këto favorizohen nga Marsi dhe për një periudhë një mujore çdo gjë që është në planifikimet e tyre merr drejtim. Çlirohen në aspektet shpirtërore, çlirohen nga kompleksitetet të ndryshme dhe sidomos çdo gjë që ka të bëjë me ligjin pra dhe me zhvillimin e vet projekteve të tyre do avancojë. Kemi lajme me punën, ndryshime, situata të reja nga njerëzit të paqëndrueshme, kështu që në lidhje me punën dhe me shëndetin duhet të jem pak më të vëmendshëm gafore ta Luanët në falni në këtë periudhë. Të jenë më të vëmendshëm sepse gjërat sikur rrjedhin në mënyrë të paqëndrueshme, kemi ndryshime, por nuk kemi një lloj stabiliteti. Po kështu dhe me shëndetin në disa raste. Mirë, shkojmë te Virgjoreshët. Shkojmë te Virgjoreshët, të cilët në këtë periudhë janë, si të themi, një nga shenjat që janë përballë bashkëpunimeve të reja. Bashkëpunime të reja, hapje të reja, marrëdhënie të reja, marrëveshje të reja dhe këtë periudhë ditore duhet ta shfrytëzojnë për këtë çështje. Madje do jenë të hapura për bashkë do komunikimi, ekuilibrimi dhe marrëdhënieshë në çift. Po gjithsesi nevojat të tjerëve do jenë ato që do dominojnë ose shumë virgjëresh do duan t'i dëgjojnë në këtë kohë. Për sa i përket anës ekonomike, futemi në një periudhë me shumë shpenzime. Shumë shpenzime, gjëra të reja që dalin në lidhje me shpenzime, detyrime të reja, kurse në jetën intime, krejtësisht erotike, do jenë nga shenja më aktive. Kështu që virgjëreshët në këtë periudhë nuk do ngjajnë fare me virgjëresh, por do duan të shijojnë pasionet e mëdha, intimitetet të mëdha, ndjenja të forta, por gjithmonë në fshehtësi, sepse kështu ja u servirin planetët. Mirë, shkojmë te peshorët. Shkojmë te peshorët, të cilët me Marsin përballë shenjës së tyre do ndodhen në një periudhë shumë luftarake dhe antagoniste që u detyrohet nga të tjerët. Shumë sulme, shumë debate, shumë paqartësi, konflikte, antagonizma, kështu që shumë peshore. Duhet të kenë kujdes nga marrëdhëniet me bashkëpunëtor, nga kundërshtar, në çështje gjyqesh, në lidhje me partnerët në çift, nëse s'kan pasur marrëdhënie të qeta. Gjithmonë Marsi është planeti i luftës dhe vihet përballë tyre, domethënë diplomacia hesht dhe detyrimisht kemi përballje. Sidomos pas një periudhe 7-8 ditore, peshore do ndodhen akoma më përballë një përballje të fuqishme, mund të themi ndryshimi të papritur dhe konflikti të papritur që hapet para vetes tyre. Kështu që me qetësi duhet të shikojnë situatat. Për sa i përket hënës së re në shenjën e peshëve, kemi lajme të mira ekonomike, të paktën detyrime ekonomike, qoftë të reja që dalin, qoftë të vjetra, sikur fillojnë dhe qetësohen ose marrin lajme ekonomike në përgjithësi dhe një lloj qetësimi në programimet e tyre ekonomike. Mirë, shkojmë tek Akrepët, të cilët me hënën e re janë nga shenjat që duhet të gëzohen më shumë për sa i përket hënës erotike. Fillojnë lajme të mira këtu, njohje të mira, fillime të reja, mundësi, shanse, hapje punësh të reja, mundësira, flertojnë me jetën, me mundësitë, me gjithë ambientin e tyre. Dhe kështu që ka ardhur jeta e tyre karmike, tashmë të shijojnë diçka edhe nga pasionet e tyre ose nga ëndrat e tyre, qoftë në planet erotike, qoftë në planifikimet që kanë për fëmijët ose për të ardhmen e tyre. Pra shikojmë një lloj avancimi të mirë të projekteve. Marsi në dash i bën pak konfliktual në lidhje me punën, por u jep dhe shumë energji. Është një periudhë e fuqishme për sa i përket
paket punës, por mbas 7 ditës mund të kemi një ndryshim të madh pune për shumë akrep, kështu që një kthes të papritur, kështu që shumë akrep të shikojnë mirë këtë 7 ditë se çfarë po ndodh me punën e tyre. Në disa raste dhe në lidhje me shëndetin, me gjërat papritura ose kujdes nga nxitimet në disa aspekte, nuk duhet të nxitohen shumë ose nuk duhet nervozohen shumë, ose nuk duhet t'jenë në një vrull të pa përqëndrushëm. Megjithatë, kemi ndryshime dhe situata të reja në lidhje me punën. Mirë, shkojmë te shigjetarët, të cilët dhe ata futen në një nga periudhat më erotike, fal Marsit në shenjën e dashit. Këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me fillime të reja, por këtu kemi të bëjmë me dëshirë, me tendencë, me detyrim që u kërkon momenti që ata të hidhen në sulm dhe të jenë të shkathët të shpejt për sa i përket asaj se çfarë duan në jetën e tyre personale erotike. Pra zhvillime të shpejta, marrëdhënie të shpejta, planifikime të shpejta dhe çdo gjë që i bën ata të jenë në sulm për të kapur atë që u përket dhe atë çfarë duan. Do kemi një paqëndrueshmëri planesh dhe projektesh mes 7 ditësh, të shikojmë çfarë është kjo kthese e papritur ose çfarë është kjo bum i madh në jetën e tyre, ky ndryshim i madh, ky ekspresion i madh. Megjithatë, shpresoj të jetë për projekte të mira, për ndryshime të mira dhe për kthesa të rëndësishme në jetën e tyre. Për sa i përket hënës së re në shenjën e peshqve, kjo është diçka pozitive për shigjetarët, më në fund lidhje me marrëdhëniet familjare, fillime të reja, ndryshime, stabilizime, rregullime, udhtime me njerëz të afërm, ardhje nga të njerëzve të afërm dhe takime me njerëz të afërm që nuk i kanë pasur pranë ose që kanë pasur probleme. Pra kemi stabilizim dhe ndryshim në jetën familjare, por në sensin e mirë, ndoshta dhe lajme të mira ekonomike familjare për bizneset e tyre familjare. Dhe shkojmë tek mbritëqapët, të cilët në këtë periudhë, duke qenë se hëna e re është në shenjën e peshqve, ndihmuese jashtë mase për mbritëqapët, do shikojmë që planet e tyre do fillojnë të ecin, do marrin drejtim. Më në fund do shikojmë që projektet e tyre mund të gjejnë zbatim dhe mund të jenë disa projekte që deri diku do t'i çojnë mbritëqapët ose bashkëpunëtorët e tyre në një drejtim. Do t'i çojnë deri në një, si themi, stad të caktuar të një plani të rëndësishëm, por duhet marrë parasysh fakti që del Marsi dhe Urani përballë dhe këtu në mes të rrugës kemi një lloj shpërthimi, një lloj paqëndrimi. Kështu që shumë mbritëqap do kenë kujdes marrëdhëniet familjare, se aty mund të kemi probleme, por çështje të rëndësishme karriere, se dhe aty mund të kemi probleme dhe situata të pakontrollueshme. Kështu që duke kontrolluar më mirë situatat, këto plane që fillojnë sot mund të marrin jetë dhe mund të jenë të zbatushme në fund fundit, por nuk mungojnë udhtimet, çështje studimore, kontaktet, si të themi, gjërat e reja në jetën e tyre. Dhe shkojmë tek ujorët, të cilët me sa duket me hënën e re në shenjën e peshqve do jenë nga shenjat e favorizuar në çështjet ekonomike. Fillon një periudhë fuqishme ekonomike, 10 ditore të paktën, ku shumë ujor do marrin lajme, do bëjnë ndryshime, do kenë mundësi të gjejnë burime të dyta ekonomike ose të kenë shpenzimet e tyre në mënyrën që të kënaqen ose të investojnë diku. Pra, duke u marrë me çështjet ekonomike do ndjehen mirë edhe në disa çështje pune dhe karriere. Ajo çfarë është për të marrë në konsideratë është që do futen në një periudhë shumë të vrullshme, madje shumë aktive. Themi Marsi në shenjën e dashit ju jep jashtëmase ecuri dhe përgjegjësira, por edhe plane dhe ide të reja, u jep edhe shumë frymë luftarake. Megjithatë, mbas 7 ditëve do shikojmë një kthesë të madhe, një ide të madhe, një ndryshim të madh ose një plan vërtet shumë prototip i cili vërtet kërkon ambicie, por kërkon dhe forcë për t'u zbatuar. Pra, shikojmë çfarë force, çfarë mënyre do gjejnë ujorët për të vënë në zbatim një plan kaq të rëndësishëm. Megjithatë, një kthesë ndodh edhe për ujorët mbas 7 ditësh. Dhe shkojmë te peshqit, të cilët e kanë hënën e re në shenjën e tyre, kryesisht peshqit e lindur në 10 ditëshin e tretë, ata do ta shijojnë më shumë ndryshimin, lajmet e reja, gjërat e reja të cilat sjell kjo hënë e re, mundësitë e reja dhe bashkëpunuese, lajmet e mira ligjore dhe erotike, marrëdhëniet e reja në familje në kuptimin e rigjenerimit të këtyre marrëdhënieve ose fillimin e marrëdhënieve të reja në përgjithësi. Futja e Marsit në shenjën e dashit premton shumë nga ana ekonomike, i bën shumë aktiv, megjithëse sjell edhe shumë shpenzime në të njëjtën kohë, por mbas 7 ditësh duhet të jenë më të përmbajtur në çështjet ekonomike, sepse vërtet do jenë në vrull të nxjerrjes së parave ose do kenë mundësi investuese ose do kenë përkraje ekonomike, por pastaj vjen një çorientim, një çekuilibrim dhe çdo gjë mund edhe të mos jetë ashtu siç pritet, pra në planet ekonomike. Të kemi më shumë shpenzime se sa duhet ose paqëndrueshmëri të papara në këtë sens. Por megjithatë, deri atëherë ne do të flasim shpeshherë, do t'ja u rikujtojmë çështjen se çfarë duhet të bëni,
Por, ata që duan të din më shumë për fatin e tyre dhe më koreksisht për fatin e tyre, detyrimisht, ky që them unë është një parashikim i përgjithshëm, nuk është kaq shumë individual, sesa është një parashikim që prek pak nga të gjithë, sepse parashikimi individual del vetëm në hartën tuaj personale. Për këtë, komunikimi juaj duhet jetë ai që do t'ja u bëjë të qartë pra çështjet tuaja personale dhe avancimin e planeve tuaja. Mirë. Ju uroj një ditë të hënë të këndshme, një javë shumë të mirë, është javë e fuqishme, potente. Do jemi së bashku nesër me teorinë. Çfarë teorie? Nesër do flasim për femrat që i përkasin shenjës së peshqve. Do ta thonim sot, por gjithsesi, nuk e tham dot kon. Do ta themi nesër për shenjën e peshqve, pra femrat, karakteristikat e tyre. Mirë, mirupafshim.